vedem. Goditen me mjete të forta dhe me gurfa, dromat e inspektoriatit ndërtimor urbanistik kombëtar gjatë shembjes së një objekti në rrugën e Elbasanit. Gjatë paraditës së sotme, nuk ka dërguar fadromat për të shembur një shtëpi paleje në pronësi të qytetarit Bashkim Dushku në rrugën e Elbasanit, por prishja e banesës nuk ka kaluar pa incidente, pasi familjarët pretendojnë se shtëpia është në proces legalizimi, ndaj dhe kanë bërë rezistencë ndaj inspektoriatit ndërtimor urbanistik kombëtar dhe policisë për të mos lejuar prishjen e saj. Në momentin kur punojësit e Inuk janë afruar për të shembur objektin, familjarët kanë goditur me gur dhe mjetet forta në drejtim të tyre, ndaj është dashur ndërhyrja e policisë për të normalizuar situatën. Gjatë kësaj përplasje, një nga familjarët ka psuar tronditje dhe është dërguar në spital për ndihmë mjekësore. Ndërkohë, me mbërritjen e fortave të policisë, punojësit e Inuk kanë vijuar aksionin, duke e shembur totalisht banesën. Shtëpia në pronësi të Bashkim Dushkut e ndërtuar prej 25 vjetësh, sipas vetë familjarëve me kursimet nga emigracioni, është planifikuar për t'u prishur pasi rezultoni jashtëligjshme dhe pas një dokument legalizimi, por familjarët kanë pretenduar se janë në proces legalizimi. Gjersën e kalamaj dhe si e kanë bon me gjersë të balit në kreti, u kanë faj e dhëmë që 25 vjetë se e boj kitë shpi, se zvite ma para shteti. Să dvi e sojtën ma prishke, ma pa gjuje. Këta ka nëmë një palisht, nuk të ma prishin shpitësën, por interesa nuk e di. Rezulton që kjo familje ka aplikuar për legalizimin e këtë objekti, rezulton që pasi ka bërë aplikimin, që të kenë marë dokumentat shkresore me ancileve provohet që kishtë filluar procedurë legalizim dhe kjo objekt do të legalizoj. Në qëfar viti? Vendimi për të legalizuar kjo objekt është vitit 2010. Pas shembjes së kësaj banese, padromat e inspektoriatit ndërtimor urbanistik kombëtar janë drejtuar edhe dy banesave të tjera, të programuara për të shembur. Në njërën prej tyre, heqja e tjegullave ishte bërë paraprakisht nga vetë banorët e saj. Aksionet e inspektoriatit ndërtimor urbanistik kombëtar po ndërmerren për t'i hapur rrugë ndërtimit të rrugës dytësore Tiranë-Elbasan.